Mbajtja e arit për meshkujt dhe mëndafshi. Do me thënë, ari dhe mëndafshi shkojnë bashk, sepse për në shlam ka da një dit para sahabëve, para popullit, edhe i ka marrë njënën anë arin, njënën dorë djathën arin, të majtën mëndafshin dhe ka thënë, këta janë të ndaluara për meshkujt, ndërse janë të lejuara për femrat muslimane. Do me thënë, ari sepse Allahu dhe shënë ashtu i ka kriju burin. Buri, për shembull, ka qime. Ashtu Allah e ka kriju, e femna ndryshe, kries, edhe pse, do me thonë, Zoti i ka dalu. E tash, kur të vëndosh ti këtu në gjoks, arin, buri, a ke pa, për shembull, burë të maje 5 lirsh. Por nuk masë si ka hije, që punë i gruës. Mirë po ka bura që mojnë si njërë, pak trash, edhe me tregu. A e ma shumë më mendimasi, lavdrim se sa që pastaj, si cila punë që është lejuar, ka dobi. Si cila punë që në fejë ndaluar, e ka dobi në vetë. Ari e dobson maskullin në aspektin intim. Ari, sepse njeriu, sa ma shumë ari mba, sa ma shumë anon ka gjinia femrore. Ta shkjo e vërtet. Ta shkja ka njës ari në gjoks, ari meshkujt në kra, edhe vanth, edhe pastaj veç i jetë edhe një operacit vogël me abon, edhe se sot e kësoj dit e kemi njerës që nuk i duket vetja si maskull i bukën pasire dhe bon ndryshon gjinin, kemi femër që tërë ditën i duken vetja si mashkullë dhe ndryshon gjinin, kjo asesi nuk është punë e mirë dhe është e ndaluar. Do me thonë, ari dhe mëndafshi për meshkujt, burat, musliman është e ndaluar dhe atë e ndaluar e prerë, nuk ka mundësi me qenë e lejuar asesi. Qoftë u nansë, qoftë si nxirë, ari është ndaluar, sepse e ka dopsin e vetë. Do me thonë, në fejnë islame, alkoholi është ndaluar, sepse njëri ju t'ja hunë vetë dijen, edhe nuk di qka banë. Ari është ndaluar, sepse njëri ju në pengon, ja humpë efektin, nuk është efektiv si mashkull. Do me thonë, sësë la punë që është ndaluar në fejnë, duhet mu largu, për shkak dobive që i ka si pas fejnë stanë. Por edhe në qëfëse interesu është ma thejnë, mund është më shku me vetë mjekun, psikologun, edhe ata të tregojnë këtë punë ma gjërësisht se i përket problemeve që i kanë meshkujt që mbajnë ari ose mbajnë mëndafsh. Faleminderit.